Hey Albania, it's time to wake up and have a laugh. Wake up and have a laugh. With Blendi and the crew on the morning show on Club FM and Club TV. Ora është tani 9:18 minuta, miq dashur, jeni me klubin e mëngjesit në valët e Club FM në 104 edhe në ekranin e Club TV-s. Un jam Blendi këtu bashkë me Jerin, Aidin, Oltën, Lorin dhe Aida. Hello. Mirëmëngjes, Aida Barosh këtu me ne. Nga shpia botuese Pegi dhe Aida vjen gjithmonë me libra për cilët na tregon, për cilët ne flasim me shumë dashuri. Sot mbajmë dorë një roman, është një roman i bardh me thatrënafilat kuq. Dhe që nga kopertina, se thonë që kopertina mos e gjykon një libër nga kopertina, por që gjithmonë ata që dizenjojnë jo, kopertina, po e para është syri që godet, do dhe syri pjesën e vetë. Ja, pra, ne punoni me libra, më thuaj ti mua, sa e rëndësishme është kopertina? Është më e rëndësishme kopertina sepse të transmeton më njëherë atë që ti do të, domthonë, po flas në sensin e një botusi, një shpje botuse, çfarë do të transmetosh tek lexuesi. Do të transmetosh atë kënaqësinë e leximit, të përmbajtjes, apo do që ta gënjesh. Sepse në një farë mënyrë titulli kopertina edhe mund të manipulohet në një mënyrë të tillë për të tërhequr vëmendjen e lexuesit, po jo gjithmonë është ajo që themi që e shfaq të tërën brëndsin ose atë temën që trajton libri. Patjetër. Kështu që kopertina në këtë rast ne ka ardhur me këtë vajzën. Nuk më pëlqen kjo vajza. Kopertina ka një vajzë e cila ka kokën ulur, mban një trëndafil në dorë, duket romantike dhe trëndafilat sikur i merr era që janë fustani i saj. Në një formë apo një tjetër ka kapucë të kuqe, kam shumë elegante, flokët krehur. Kështu që menjëherë çon në një, po themi, në një situatë romantike, moderne, rinore. Edhe verore pak. Pastaj titulli thot telashe dashuria. Po nuk besoj që në një farë mënyrë edhe për titullin kemi hequr pak sepse duke qenë se titulli në original ishte ndryshe, The State We're In, ishte pak e vështirë ta sillje në shqip, por duke parë atë mënyrën rrjedhshmërinë e librit, gjithë subjektin, atëherë menduam që telashe jo domosdoshmërisht do të thotë gjithmonë probleme. Domthonë janë ato telashet e vogla të përditshme që ose ju grati kërkoni vetë këto gjëra. Nuk i kërkoj me shirin. Një bisedë mes grave, telashe nuk domosdoshmë gjithmonë probleme. Jo asfar. Okej, shumë mirë. U kuptua. Megjithatë, para se të vazhdojmë që Aida ta tregoj për librin, un dua të lexoj një shprehje që e keni në kopertinë, shumë e bukur. S'kam njohur kur një cinik të lumtur apo një optimist të trishtuar. Shumë e bukur. Sepse të dy personazhet në fakt pikërisht nga ajo shprehje, si thua, karakterizohen të dy personazhet. Është Joy, një vajzë romantike, shumë optimiste, nganjëherë për mendimin tim dhe me ca idera që nuk e mbajnë, domethënë nuk është me këmbë në tokë, po fluturon. Pak naive ndoshta. Pak naive ndoshta, megjithëse është, domethënë, presupozohet të jetë në një moshë të rritur, 35 vjeç. Por ne jemi gjithmonë të vegjël. Dhe dini që nga ana tjetër është një person që është një bukurosh i paepur, ka pasur shumë aventura në jetën e tij me femra të ndryshme, mirë po mbetet gjithmonë në një tip i cinik i ftoht, që nuk jepet para asnjë lloj gjëje. Dhe prandaj dhe ajo, si thuaç, ai citat nga libri është zgjedhur enkas për t'i dhënë frymën e gjithë librit. Pra, këta të dy takohen. Nga njëra anë kemi, pra, kjo është një romantik, ky është një libër dashurie. Një rastësi fatlumë ose fatkeqe, një mund të të ndryshojë rrjedhën e jetës. Joy optimistja, nga njëra anë që beson tek dashuria etj, tek lumturia, gjitha këto, dhe nga ana tjetër ciniku Din. Dhe përplasen këto dy karaktere. Sigurisht. Është një skem klasike. Po kjo duket si klishe, po jo, por kështu ndodh. Kto mund të jenë, kto mund të jenë. Në fakt, kur vin në formë artistike, qoftë letrare, qoftë në kinematografi, shumë shpesh janë formulat shkëlqyera. Që kujtoj me një film Down with Love me René Zellweger, çfarë ajo? Edhe kjo nëse se tash s'po më kujtohet asaj me këtë aktorit anglez. Por që po mendoj për shembull për filmin Serendipity. Serendipity. Okej. Okay, që është, domethënë, një nga ato, themi, filmat romantik që të sjellin John Cusack në atë film. Pikërisht me, nuk e mbaj mend emrin asaj vajze. Po sigurisht, Marlon John Cusack. Por çfarë thënë? Ju e dhe ju lutem kur na flisni na shikoni në sy.
Ale, ale, përplaset goca dhe ky djalë. Çan çan do të më këta të dy? Tani si një herë. Në avion më. Takojnë në avion. Janë ajër të dy. Pikërisht janë ajër të dy. Tashmë kuptohet, domethënë nuk kanë atë, nuk është një dashuri me shikim të parë. Ajo në fakt është duke shkuar në në Chicago, sepse duke qenë me këtë tipin e ndrimtares, ka menduar se ishi dashuri i saj, ishte burri i duhur. Që cilin ajo i kishte lënë, kështu që ajo do shkonte atje për të ndaluar dasmën e atij. Në një farë, në një farë mënyrë, ky mund të ishte një mund të bëhet një film i mrekullueshëm, sepse ka shumë stil hollywoodian në të shkruar ose në përgatitjen e skenave. Pra kjo është nisur me një mendje të keqe për të prishur një dasëm. Pikërisht. Dhe takon Joyn, takon Dinin, kjo është Joy. Po. Takon Dinin rastësisht në avion, në përveç atyre grindjeve të para, janë të detyruar të rrinë bashkë për atë periudhë kohe, që duhet të shkojnë të udhtojnë, dhe ndërkohë, duke u grindur me njëri tjetrin, pikërisht kjo gjë i tërheq vëmendjen Dinit. Nuk ishte nga ato vajzat e tjera që gjithmonë i hidheshin, por ajo mendonte për të dashurin e tij, dashurin e vet, kështu që gjatë gjithë kohës ishte në ankth për atë. Megjithatë, historia nuk ka nevojë që ta tregojmë gjithë sepse ndryshe ç'kuptim ka që ta lexoni librin pastaj. Mos kimë të ndaloj unë. Kam unë një kështu që ndizet në botën, më thënë. Por unë doja të ke parasysh kur kthehen këto kamionë mbrapa që ishin pip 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 deri dot. Dhe gjithçka rrotullohet, domethënë mbi historinë e tyre, mbi dashuritë që kanë pasur, këta mënyrën se si i kanë përballuar, por ndërkohë ndërthuret edhe historia e familjes, e familjeve përkatëse. Të dy vinë nga familje të ndryshme, Joy ka kaluar një fëmijëri të jashtëzakonshme, të bukur, një fëmijëri të artë. Le të lëm këtë si një sfidë treguar detaje. Le të themi që këto familje nuk janë mpleksur për herë të parë. Le të themi që kjo Nuk është takimi i parë midis tyre të dy familjeve. Realisht ka një histori të vjetër që ka zbuluar. Ka një histori të vjetër e cila në fund, domethënë do të zgjedhë ose më saktë do të vendos në një farë mënyrë për fatin e këtyre të dyve. Duket sikur takimi i këtyre është rastësisht me dashje. Shikoj se e ka shkruar. Sigurisht e parashkruar unë nganjëherë, domethënë nuk e di nëse juve e besoni këtë çështjen e fatit edhe të shkruarit apo të rastësisë, po sado që unë her pas here mundohem që të mos e besoj, ndodhin gjëra që të bëjnë të besosh që diçka e tillë, domethënë janë të stisura gjërat në një farë mënyrë. Edhe gjërat ndodhin dhe të bëjnë besosh që gjërat ndodhin. Ishte shumë filozofi. Do të them që hajde çfarë mund të bëjmë ne më shumë që gjërat mos ndodhin? Asgjë. Ato thjesht ndodhin. Gjithsesi, jo, edhe un besoj tek Kuptohet. Një dashuri dritëruese thot këtu, e cila kalon kufit e brezave. Ja pra që është ajo gjëja me familjet që janë takuar edhe më përpara. Nuk janë të shumtë autorët që krijojnë personazhe me kaq shumë të meta, por që gjithsesi janë fort të dashur. Ky është për kufizimin që i ka bërë revista Glamour. Kësaj dhe shikoj që ka një target group tek gocat, tek femror, nën çadër, te kohët e plazhit, po themi, te kohët e paradites, ndoshta të pasdites në plazh, është jo realisht është gjëja që duhet. Leximet e verës janë ndryshe nga leximet e tjera. Dhe unë, se është një danez, po shkruan, e kam batalë, ja? Shikojni këtë librin ju të pegim, po shkruan të gjithë historinë e jetës vetë, çdo gjë që i ka ndodhur gjithmonë, çdo gjë që mban mend. Deri tani ka 6 vëllime nga 1000 faqe, 6000 faqe dhe është deri nga mesi i jetës vetë. Edhe kam batalë, po botohet. Interesante. Ai nuk është një lexim vere, për shembull. Se ai shkruan çdo gjë imtësisht, isha në klasë parë, mora lotën 4, dole pasazh. Jo, po nuk është, dëgjoj, nuk e kuptoj, domethënë nganjëherë kjo është personale dhe nuk ka lidhje me botimin dhe me profesionin. Por un për shembull nuk kam kohën gjithë kohën e përhershme në dispozicion gjatë dimrit apo ku diun. Kështu që un ver atë 10 ditë që kam pushime e shfrytëzoj për të lexuar gjëra të rënda. E kuptoj. Por shumë tani jam duke lexuar Mirshi dhe Margarita të Bulgakovit. Okej. Okay. Kështu që e kam fjalën që nganjëherë ata njerëz që kanë luksin që të lexojnë libra të lehtë në ver, më duken më shumë fat.
Sepse ja, ka një si se sin fare që dimë në shumë. Që në verë shkoa dhe nuk kërë të zonë. Në dimë në është si fiskultura, për s'mon filosh në shtanë. Rëndësika që mund të shofë që kjo kultura e leximit, jo vetëm gjatë kësaj periudhe. Pak të në këtë periudhë kohë që unë jam shumë brënda botës e librit, e shikoj që njerëzit janë shumë më të interesuar. Sidomos për panajiret, për shumë le pashe dhe në Kosovë, gishtë një interesim shumë të madhe dhe të fëmijët e librin. Po drejt për drejt, tani shumë intensivisht. Tani jam shumë intensivisht. Mendon që ka ngritje? Them se po. Ndjen një ngritje të interesit domosdoshmë. Them se po. Edhe ka ndihmuar shumë edhe media. Mm-hmm. Shikoj që domethënë gazetarët breziri që po vijnë, domethënë janë gjithmonë më të interesuar për librin dhe për ta futur librin brenda strukturave të emisioneve të tyre. Dhe duke urritur kjo në një farë mënyrë krijohet edhe interesi për librin. Mm-hmm. Varet pastaj nuk dua të bëj sepse secili lexues ka shijet e veta, rëndësi ka që njerëzit duke filluar të lexojnë, do të avash mund të rrisin edhe themi gradën e rëndësisë apo autorët që do zgjedhin, sepse përsosen shihet dhe duke përsosur shihet teknikisht. Jo, më vjen shumë mirë që e thua këtë. Unë sa mbarova një libër që ishte një se e lexova në Kindle, kështu që nuk e di tamam numrin e faqe, po ti që ishte një 929 faqe. Është ai Murakami 1984. Ky me trilogjia me tre libra. Kështu që 900 faqe, po ju deshin për kthyes, un kam qejf shumë ta përthej. Ata thashë publikisht që ta dish. E kam lexuar. Edhe është super libër, shumë, apo nuk e di. Po pse ma the publikisht se mund ta marrin të drejtat në një tjetër? Kush nuk e di kush mund të marrë drejta librash me 900 faqe përveç shpekit. Por gjithsesi. Do të themi pas fan klubin e mëngjesit, miq dashur, ne ju përshëndesim fort. Është Aida Baro këtu me ne nga shpia botës e peki. Kjo quhet Të lashe dashurie, gjeni në çdo librari. Por Rebeka, për shkakun që ishte romani i fundit i botuar nga Kasorua, i përkthyer nga Kasorua nga ju, është një tjetër, themi tjetër gjë. Do tash një zhanër tjetër, sepse jo gjithë para pëlqejnë këto gjërat e thjeshta fare, të këndshme romantike. Aty kemi edhe romantiken, por kemi edhe atë ndjesinë e stilit gotik. Ndoshta mund ta parafroja pak, do ishte një ndoshta pak e tepruar, por me stilin e tregimeve të Edgar Allan Poe, mm-hmm. që të mbajnë pezull, mm-hmm. të mbajnë ankth, kanë elementin misterioz. Elementin e mistereve që gjithve mund t'ju interesojnë. The Shining, Rezatimi, po ashtu. Gruaja e thyer gjithashtu. Gruaja e thyer gjithashtu. Po më që ishim tek Indiri Kasurose Mishtrin, mm-hmm. nuk e kemi më. Ishte edhe Ayn Rand që ka ardhur nga ai pastaj. Sigurisht. Qoftë Revolta e Atlantit, qoftë Burimi i jetës, edhe këto librat e mirë. Që nëse do të flasim për gjëra serioze, pastaj e bëjmë pak objektivizëm e filozofi në lexim. Kthehemi pas klubit e mëqyesit, miq dashur, Aida gjithmonë e këndshme këtu me ne, do të mirpresim një ditë tjetër me gjëra të reja që na tregon. Chandelier vjen nga Sia tani, është shumë e bukur.